Po faza e tretë e hapjes do të filloj prej një qershorit e tutje dhe ne po shpresojmë shumë që gjatë javës të parë qershorit veç të kemi diskutime serioze për të parë se si do të hapen kufijtë, mandej normalisht që me automatizëm do t'i hapim edhe fluturimin dhe aeroportin. Kështu që unë po konsideroj që kjo javë e parë qershorit do të jetë kyçe për të marrë një vendim të tillë, akoma nuk është marrë një vendim i tillë, pra nuk e kemi një datë të saktë se kur do të ndodhë kjo, për qershori është kyç. Ne po mvaremi dhe jemi në koordinim të vazhdueshëm me Ministrinë e Shëndetësisë dhe me Institutin e Shëndetit Publik në mënyrë që me na dhonë dritën e gjelbër se kur mundemi me vazhdu tutje me fazën e tretë dhe me hapje eventualit të kufive dhe të lëtoribeve.